Ky është ditari orës 13 në A2 CNN, pas pak minutash do të ndiqni. Vendimi për pushimin e çështjes ndaj 3 gjyqtarëve të dosjes Dajti është marrë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe sot pritet një vendim gjykate nëse SPAK do të hetojë ose jo ndaj togave të zeza që shpëtuan nga burgimi i përjetshëm Dritan Dajtin. Miliona iranian po i bëjnë homazhe liderit të vrarë ushtarak Kasëm Sulejmani mes lodhve dhe thirrjeve vdekje Amerikës. Vajza e generalit paralajmëroi Amerikën për ditë të zeza, ndërsa Trump kërcënoi me sulme të ashpra. Nga ana tjetër, Kongresi do të votojë një rezolut për të penguar një luftë të mundshme me Iranin. Kosova është ende pa qeverinë e re, konfirmohet nga dy palët. Hashim Thaçi dhe Albin Kurti takohen sot në orën 15. Lidhja Demokratike e Kosovës mbledh grupin parlamentar. Zonja dhe zotri, ju përshëndes, ritakohemi në këtë transmetim të drejt për drejt. Është sërish ditari orës 13, ku në pak minuta do të ndiqni përmbledhje informative, raportime dhe intervista për të gjitha zhvillimet nga aktualiteti i minutave dhe orëve të fundit si këto. Liverpool shkëlqen edhe në FA Cup, ndërsa mundi të arritë dhe eliminoi Everton pas britur në fushë formacionin titullar. Goli i 18 vjeçarit Curtis Jones i dha mundësinë skuadrës së Klopp për të vijue në fazën e ardhshme. Once Upon a Time in Hollywood ishte filmi që rrëmbeu më shumë çmime në ceremoninë e Golden Globes. Joaquin Phoenix u vlerësua si aktori më i mirë në një film dramatik për rolin e Joker, ndërsa Sam Mendes mori Globin e Artë për regjinë më të mirë me filmin 1917. Me zhvillimet e minutave të fundit nga aktualiteti e nisim edhe këtë hapësirë informative. Vendimi për pushimin e çështjes ndaj 3 gjyqtarëve të dosjes Dajti është marrë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe sot pritet një vendim gjykate nëse SPAK do të hetojnë ose jo ndaj togave të zeza që shpëtuan nga burgimi i përjetshëm Dritan Dajtin. Gjyqtarët u hetuan pas dyshimeve për korrupsion, por akuzat nuk u provuan. Është gjyqtarja Emiliana Muçe, e cila do të vendos sot për fatin e hetimeve të SPAK për 3 gjyqtarët e çështjes Dajti. Dritan Dajti, akuzuar për vrasjen e 4 policëve në vitin 2009, i shpëtoi burgimit të përjetshëm pikërisht kur apeli i Krimeve të Rënda me këtë trup gjykuese pranoi gjykimin e shkurtuar dhe dënoi me 25 vite burg. Megjithatë, detaje dhe informacione më të plota na sjell kolegi Andoena Labani në një komunikim të drejt për drejt në këto momente. Andoena, tashmë është vendosur që të mbyllet hetimi për gjyqtarët e çështjes Dajti. Çfarë pritet të vendosë parapraktisht gjykata, ndonse kjo ka qenë fjala e thënë sot nga prokuroria? Alba, në fakt, drejtsinë shqiptare, paçka se me një strukturë të re, siç është SPAK-u, me një prokurori të re, e ka gjetur me dosje të vjetra. Ka qenë në fakt në fund të muajit dhjetor, në fund të vitit që lan pas, një kërkesë e Prokurorisë së Krimeve të Rënda drejtuar gjykatës për pushimin e çështjes ndaj 3 gjyqtarëve, Bledi Musai, Skënder Demiri dhe Petrit Aliaj, ndaj të cilëve kishte nisur një procedim penal që në shkurt të vitit të kaluar në lidhje me një kontroll banese pas vendimit të kësaj treshe gjyqësore në apel, e cila përjashtoi mundësinë e dënimit të Dritan Dajtit nga burgimi i përjetshëm dhe pranimin e gjykimit shkurtuar. Por kërkesa paçkase e një trupe prokurorësh të Krimeve të Rënda do të merret në konsiderat për rreth 1 orë nga gjykata e Tiranës për të vendosur nga një gjyqtare paraprake, siç e thatë dhe ju, për të vendosur fatin e hetimit të 3 gjyqtarëve. Por në fakt kjo pritet me shumë gjasa, nga ne ç'mundëm të komunikojmë edhe me avokatët mbrojtës të 3 gjyqtarëve, pritet që kjo gjykat të vendos për mos pushimin e hetimeve. Çka do të thotë që dosja ndaj 3 gjyqtarëve në fjalë do të rikthehet për hetim në prokurorinë e posaçme të hetimit, duke vënë kështu përpara akuzës 3 gjyqtarët e gjykatës së apelit
për korrupsion të akuzuar. Kujtojmë këtu që në 14 shkurt të vitit të kaluar, policia gjeti në banesat e tyre rreth 17.000 euro dhe 8 fishek, por kjo nuk ka mjaftuar që pavarësisht deklarimeve që kanë dhënë gjyqtarët përpara oficerëve të policisë gjyqësore, çështja të konsiderohet kaq e thjeshtë dhe një provë kaq e madhe për të dyshuarit si të inkriminuar dhe të korruptuar në nivelet e larta të gjyqësorit shqiptar do të mbyllet thjesht me një kërkesë të prokurorëve të krimeve të rënda, e cila duket se sot do të rihapet dhe do të vazhdojë sërish në SPAK. Kështu që rreth për një orë ne do të presim nëse gjykata e Tiranës, gjyqtarja e gatshme, do ta pranojë ose jo kërkesën e prokurorëve të krimeve të rënda për të pushuar hetimet mbi një çështje të tillë, kaq shumë të diskutuar jo vetëm në media, por edhe në rangjet e gjyqtarëve, duke vënë përpara një akuze të tillë 3 gjyqtarë të apelit për një rast kaq shumë të konstatuar nga drejtësia dhe nga ekspertët e drejtësisë, siç është rasti i Dajtit. Po Alba. Andoena, nëse fjala e gjykatës do t'jetë sot pro rihapjes së hetimeve për tokat e zeza, një saktësim të vogël, a do t'jetë trupa speciale SPAK ajo e cila do ta vijojë hetimin? Nëse gjyqtarja e gatshme e gjykatës Tiranës do të vendosë pro mbylljes, atëherë do të kemi çështjen e parë nga SPAK që nuk do të merret në hetim për sa i përket një trupe gjyqësore. Nëse do të vendoset që kjo kërkesë të hidhet poshtë dhe të rikthehet, të rihapen hetimet për 3 gjyqtarët, atë do të kemi dosjen e parë që do të merret nga SPAK për 3 gjyqtarë të gjykatës apelit. Kështu që është e qartë, besoj, Alba. Sigurisht, vëmendjen më të madhe të ditëve të fundit e kanë marrë dosje të cilat do të jenë prioritare për SPAK. A dim diçka më shumë në këtë drejtim? Në fakt, struktura e posaçme e prokurorisë ka nisur punën që prej datës 19 dhjetor. Ne mundëm të kontaktonim me disa prej prokurorëve, trupa e cila është e përbërë tashmë me një 10 prokurorësh, të cilët kanë marrë në dorë dosjet primare që do të fillojnë hetimin, por ajo çka ka ngelur janë çështje të cilat janë denoncime të fundit për të cilat do të aplikohet shorti. Dosjet e famshme dhe ato më të nxehtat, pavarësisht temperaturave të ulta, Alba, janë në duart e prokurorëve të çështjeve të cilat e kanë hetuar më përpara këto dosje dhe pritet që të veprohet me oficer të policisë gjyqësore që kjo prokurori ka patur më parë, ndërkohë që një trup e posaçme e policisë është përgatitur për të vënë në dispozicion të SPAK-ut. Janë dosje të cilat janë të nxehta që kanë bëjnë me krimin elektoral, vrasje, tentativa, vrasje që kanë ngel ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve, të cilat janë primare dhe do të merren parasysh nga SPAK. Por ajo që është më e rëndësishme është edhe një drejtues i BKH-s, i Byros Kombëtare të Hetimit, për të cilët pritet që kreu i SPAK-ut sot deri në orën 14 të mbyll të gjitha procedurat dhe të hap garën për kreun e kësaj strukture e cila pritet që të ngrihet pas 6 muajsh, por që do të operojë me oficer të policisë gjyqësore, të cilët kanë qenë pranë prokurorisë së krimeve të rënda. Pra do të ketë lëvizje të reja edhe për lojën e zgjedhjes së kreut të ri të BKH-s. Andoena, unë të falenderoj për të gjitha detajet që sollen në këtë komunikim. Ndërkohë bashkë rikthehemi politikës së rajonit, do të mbetemi sërish në Kosovë. Është presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ka thirrur përsëri në takim kreun e vetëvendosjes Albin Kurti, i cili ende nuk ka deklaruar se ka një marrëveshje me Isa Mustafën për qeverisjen e Kosovës. Nga ana tjetër, LDK ka mbledhur në këto momente forumet e saj drejtuese. Vetëm pak minuta më parë, Albin Kurti drejtoi një videomesazh për lidhjen demokratike të Kosovës, ndërsa bëri publik emrat e 5 ministrave dhe zëvendës kryeministrit që vetëvendosje do të ketë në kabinet. Sot u bën 3 muaj nga zgjedhjet e 6 tetorit vitit kaluar, kur qytetarët masivisht edhe për ndryshime politike në vend, edhe bën lëvizjen vetëvendosjes subjekt parë fitues. Me 26 dhjetor 2019, në seancën konstituive të legjislaturës së shtatë, u detyruam të shkojmë pa marrëveshje me LDK. Sot, me 6 janar 2020, në takim konsultativ me Presidentin e Republikës, sërish jam i detyruar të shkoj pa marrëveshje me LDK. Përkundër përpjekjeve të mia të vazhdueshme, nuk më bëhe mundur të kem një takim me kryetarin e LDK-s para këtij takimit të sotëm me Presidentin e Shtetit. Të dashur qytetarë të Republikës,
As kush prej nesh nuk e ka menduar që viti i ri 2020 do të na zë pa qeveri. Si kryeministër i jashtëm i Republikës Kosovës, si përfaqësuesi juaj i politik që ka marrë më së shumti vota në 2 palë zgjedhjet e fundit parlamentare, theksoj se nuk kemi kohë për të humbur. Koha që po iken pa kthim nuk është kohë private e individuale e politikanëve, por është kohë e shtetit dhe kohë publike, e të gjithëve e për të gjithë. I bëj thirrje udhëheqjes së RDK-s, që sa më parë mi dërgoj emrat e 5 ministrave të saj dhe të zëvendës kryeministrit apo zëvendës kryeministrës së parë nga radhët e saj. Nga lëvizja vetëvendosje, unë si kryeministër i qeverisë së re kam përzgjedhur për zëvendës kryeministër të dytë të qeverisë Haki Abazi, për ministrët të drejtësisë Albulena Haxhiu, për ministrët të punëve të jashtme dhe diaspor profesor Blerim Reka, për ministrët të financave dhe transfereve profesor Besnik Bislibi, për ministrët të ekonomisë, tregtisë dhe industrisë Rozeta Hajdari dhe për ministrët të shëndetësisë dhe sportit Arben Vitia. Letja fillojmë punës për të mirën e qytetarëve e sipas programit të qeverisës tashmë të dakorduar. Unë zotohem se me njëherë pasi të kem ata 6 emra, do të sjell emrin e ministrit nga pakicat jo serbe dhe atë të pakicës serbe, por edhe emrat e së paku 10. Zhvillime të reja me ritme pozitive vinë nga lëvizja vetëvendosje në Kosovë, por jo vetëm, megjithatë duket se ato do të intensifikohen duke marrë një dinamik të re gjatë orëve në vijim. Të gjitha këto do të diskutojmë me zotin Mal Berisha, ish ambasadori i Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar dhe Irlandë. Mirë se vini. Zoti Berisha, nga materialet për Kosovën, në Kosovë do të mbetemi, tek lëvizja vetëvendosje dhe lidhjet demokratike e Kosovës që me sa duket premtojnë fytyrën e re të politikës në Kosovë. Ju si e shihni situatën atje? Aty ku kemi zemrën, aty do të përqendrohemi. Unë e shoh një proces shumë normal demokratik në Kosovë. Natyrisht, pritshmëritë tona në ditën e zgjedhjeve ishin pak më të mëdha, sepse dëshëm që institucionet të merrin zyrat sa më shpejt, por është një proces shumë normal. Sot, kur flasim, ka shtete shumë të konsoliduara në demokraci, siç është Izraeli, të cilët kanë përjetuar 3 votime rresh brenda një viti dhe janë me qeveri teknike, me Netanyahu, sepse nuk kanë arritur do të krijojnë një maxhorancë të cilësuar, e cila mund të jepte mundësinë e formimit menjëhershëm të qeverisë. Kjo ka ndodhur edhe në Kosovë dhe ky është një proces demokratik, pasi shoqëria në ato shtetet e tyre politike është pak e fragmentuar. Pra po më thoni se kozgjatja e negociatave nuk është krejtësisht gënjyese dhe problematike, është një proces normal dhe rutinë pas zgjedhjeve. Absolutisht po, është në kuadër të kushtetutës, ata kanë kushtetutën e tyre, është shtet i pavarur me të gjitha ato cilësitë dhe format e funksionimit demokratik, dhe kjo është një gjë shumë normale. Ajo që sapo pam për zotin Kurti, i cili tani anonçoi edhe emrat e atyre të cilët do të jenë njerëzit që do të drejtojnë qeverinë e Kosovës në krahun e tij politik, është shumë inkurajuese. Disa prej tyre janë njerëz shumë të njohur, të cilët kanë një kontribut shumë të madh në atë parti, dhe që unë kam besim plot që ata kanë marrë me përgjegjësi shumë të madhe drejtimin e punëve të qeverisë në sektorët dhe digasteret përkatëse ku ato u përmenden. Po kam pashtu edhe më shumë besim që edhe LDK-ja do të jetë ajo forca politike e cila në fakt ka iniciuar pavarësinë e Kosovës, internacionalizimin e çështjes së saj me të platformën e vet të atëhershme, që dikuj duke mjaft utopike, po sot që është realitet. Dhe ata me siguri do ta plotësojnë atë numrin e vendeve në kabinetin e kryeministit me njerëzit më të devotshëm që ka ajo parti dhe vetë Kosova, dhe gëzojnë vullnetin e popullit të Kosovës në një votim të lirë dhe demokratik. Vetëvendosja është zotuar premtuese për ndryshime drastike në Kosovë dhe jo vetëm pas qeverisë Haradinaj. Si besoni se do të jetë influenca e fytyrës së re politike në Kosovë në marrëdhëniet me Tiranën zyrtare, duke se ka një lloj hezitimi, një lloj stepje, pikpyetje të mëdha që mund të ketë për marrëdhëniet bilaterale në të ardhmen? Po, unë mendoj që çdo qeveri që merr votën e votbesimin e popullit, si në Shqipëri, si në Kosovë, do ta kenë si yll polar, si atë çështjen më të rëndësishme dhe më kryesore, marrëdhënia midis 2 vendeve. Tani jemi një popull, por jemi 2 shtete. 2 shtete me 2 kushtetuta, me 2 vija kufitare e tjerë. Dhe unë besoj që vetëvendosja, duke qenë se është një parti e cila ka ardhur me shumë premtime dhe me një lloj filli më të fortë
nacional në kuptimin e përdorimit flamurit, të heqjes së kufirit, të heqjes së barrierave ndaj kufirit. Albin Kurti është shprehur hapur për heqjen e barrierave në midis Shqipërisë dhe Kosovës. Edhe ato që janë fare teknike, siç është azem ai terminali i Thirrës, por unë besoj që do ta shtyjmë më përpara. Natyrisht, duke njohur të gjithë establishmentin politik në Kosovë, që nga presidenti e poshtë, unë besoj që Kurti nuk mund të kthehet mrapa nga atë çfarë ka bërë qeveria më përparshme në raport me ne, që do të thotë nuk mund të dalë me një platformë më të butë marrëdhëniesh me Shqipërinë se sa që ishte zoti Haradinaj, por nuk mund ta zbusë as pak marrëdhënie me Serbinë po ashtu. Dhe kjo është pastaj ai momenti shumë i rëndësishëm se si do ta. Në njërin anë të medaljes duket se zoti Kurti do detyrohet të tregohet më pragmatist. Unë nuk besoj se pragmatizmi i tij do të jetë një tolerancë ndaj Serbisë. Kemi të bëjmë me një Serbi e cila lufton me të gjitha mjetet e veta dhe me një mbështetje shumë të madhe që e ka në lindje, kryesisht nga Rusia, kuptohet, që ta pengoj Kosovën, mos e lej që të shtohet numri i njohjeve, që të pengoj njohjet që janë bërë deri tani, që të bllokoj çdo lloj iniciative në antarësimin e saj në organizata ndërkombëtare, siç është Interpoli apo UNESCO. Pra, në qoftë se ai e ul luftën, si në stekën e luftës me Serbinë, unë mendoj që ai ka bërë një hap mrapa. Por a duhet ta gjejë një mënyrë se si të merret vesh me ata, në mënyrë që ai proces shumë i volitshëm dhe i vlefshëm i negociatave midis Kosovës dhe Serbisë në një periudhë të më përparshme, kur bisedimet në Bruksel i drejtonte baronesha Ashton, ato janë marrëveshje të nënshkruara dhe të arritura, të cilat nuk u zbatuan. Dhe në këtë kuadër ai nuk mund ta ulë stekën as pak përkundazi duhet ta arrisë, por natyrisht kur të ulet në tavolinë duhet të ulet si i barabartë, nuk mund të ulet si inferior, as si një djalë i mbetur mas derës, por si njëri që përfaqëson një shtet të pavarur. Gjë që ka pretenduar ta bëjë duke ulur vetëm atje në tryezën e dialogut. Natyrisht që dialogu është sot instrumenti i vetëm që i ka ngel për të zgjidhjen e çështjeve në rajon, nuk mund të ndrojmë që të zgjidhim më çështjet me luftë dhe me armë, por edhe dialogu kërkon mjeshtri, kërkon përqendrim të madh, kërkon stabilitet, kërkon vendosmëri në mënyrë që edhe argumente në mënyrë që të jetë i barabartë. Do të na mbetet ta shohim, por kur jemi tek marrëdhënia mes së dyja vendeve, duket se barikadat nuk kanë qenë të pakta. Pengesat dhe muret kanë qenë si kjo e fundit për diskutimin për mini Schengenin ballkanik. Kryeministri shqiptar diskutonte dhe këmbgulte vazhdimisht se ajo ka një lloj drite jeshile që vjen nga perëndimi. Ndryshe mendonte zoti Zaev, ndryshe Vučić, ndërkohë që flisnin për të njëjtën nismë. Ju si e keni parë? Unë mendoj që perëndimi është shumë i lumtur në qoftë se vendet të cilat kanë kaluar një periudhë të gjatë historike konflikti ulën me njëra tjetrën dhe gjejnë një zgjidhje. Por unë nuk shoh dot zgjidhje në këtë lloj mini Schengeni, sepse në fakt ky nuk është as mini, as maxi. Ky është një hiç. Është një hiç sepse në fakt praktikisht sot që po flasim, midis Serbisë dhe Malizisë ka shpërthyer një konflikt shumë i madh për çështjen e pronave të kishës. Gjë që bëri të anullonte edhe vizitën e Vučićit, më duket se do ishte bërë sot. E që provokoi edhe dhunë në parlamente. Natyrisht po. Dhe sulmi ndaj ambasadave që pastaj, sulmi ndaj ambasadave të vendeve të akredituara, kudo që të jenë, është në fakt forma më e ekspozuar e konfliktit midis dy vendeve. Pra, kemi një Maltezi i cili nuk besoj se do të ulet në atë tryezën e këtij muaji. Ndërkohë kemi një Maqedoni e cila shkon në një qeveri teknike për shkak të ndërheqjes së Zaevit, i cila nuk besoj se kryeministri i ardhshëm i Maqedonisë nuk besoj se do ketë agrin të bisedojë për gjëra aq të rëndësishme sa ç'është përfshirja e Maqedonisë në një marrëveshje të tillë rajonale, sepse duhet të ketë një mandat shumë të fuqishëm për ta bërë atë. Dhe praktikisht kjo ka mbet një marrëveshje midis Serbisë dhe Shqipërisë. Dhe kështu si e shtroni ju, duket si një mini Schengen i destinuar për dështuar. Absolutisht. Unë e shoh edhe në një plan tjetër. Nëse zbresim në rrafshin teknik, e lëm rrafshin politike dhe mbi vendosin e lajmeve që ju të medias ju përfshin duke lënë pastaj edhe gjëra që janë shumë më të rëndësishme sepse bëhet si një skup i madh mediatik, por le të bijmë në rrafshin teknik. Ka një marrëveshje të qarkullimit të lirë të qytetarëve të vendeve të Ballkanit, unë e kam thënë në një studio tjetër, i cili lejon qytetarët e këtyre vendeve të lëvizin me karta identiteti. Një marrëveshje ekzistuese. Është ekzistuese dhe ajo vetëm është politizuar dhe është si më kapitalizu nga qeveria e sotshme. Ajo është një gjë e kryer, por në atë kohë nuk është bërë kaq me ditërame të mëdha dhe me propagandë të madhe se arritëm një gjë shumë të madhe. Është një gjë e thjeshtë.
një qytetar i Shqipërisë, unë personalisht mund shkoj në Maqedoni me ID card. Të njëjtën gjë mund ta bëjnë Malzi, të njëjtën gjë e bën malazesi në Serbi, të njëjtën gjë bën serbi në Maqedoni. Por ku është e keqja e kësaj? Këtu ka një vrim të zezë, është Kosova. Është Kosova. Ne mund futemi në Kosovë me ID card, por në asnjë pikë kufitare të Serbisë me Kosovën ne nuk futemi dot në Serbi. As me pasaport, edhe viza amerikane dhe evropiane po patën pasaport, nuk futesh dot në Serbi. Territorin serb sepse kufit nuk njihen. Pra, në qoftë se dëshiron të shkosh në Prishtinë, nga Prishtina rruga është më e shkurtër nga Mërdarja për në Beograd, do të duhet të shkosh në Shkup dhe të futesh në përpikën kufitare midis Maqedonisë dhe Serbisë. E njëjta gjë ndodh në qoftë se një qytetar i huaj futet në Serbi dhe kalon në Kosovë. Do të jetë në kontrollin e autoriteteve serbe dhe nuk e gëzon të drejtën për ta vizituar Kosovën sepse ajo nuk është akoma për Serbinë, nuk është një shtet i pavarur, është një provincë e ndërvarur. Dhe se i tillë nuk i njeh ato kufi, atë që ju e quajtë vrima e zezë. Kosova aktualisht. Në rastin e Schengenit, në rastin e mini Schengenit ballkanik. A besoni se do t'ja dalë të anashkalohet ose të ulet në këtë tryezë të famshme dialogjesh? Nuk ka asnjë mundësi në botë që të realizohet një mini Schengen, ja është quajtur mini Schengen, duke patur në mesin e vet një vend të cilin e injoron Shqipëria. Ne nuk mund ta injorojmë Kosovën. Ne duhet bëjmë gjithçka që nëse Serbia vërtet është interesuar për turizëm në Shqipëri, për marrëdhënie ekonomike, për lëvizje të lirë të njerëzve dhe të mallrave, ne duhet bëjmë gjithçka që t'i vëmë pragun aty ku është. Ata duhet njohin Kosovën, ata duhet t'i lënë kosovarët, shtetat si të Republikës Kosovës, të qarkullojnë të lirë atje. Ne të na lënë të qarkullojmë drejt Serbisë, jo me bypass anash, as nga Malizia, as nga Maqedonia, por drejt për drejt nga territori i banuar nga shqiptarët dhe që është. Kur flasim për sukseset e mundshme të mini Schengenit, më duhet ju rikujtoj është ambasadori amerikan Kosov Grenell, i cili thoshte se mini Schengeni ballkanik mund të ketë sukses vetëm me Kosovën. Absolutisht po. Pra dhe një rrugë dhe një kanal të lirë për të kaluar. Në fakt, një deklaratë e ambasadorit amerikan e tillë, siç e cituat ju, është deklarata që vjen gjithmonë nga aleati jonë strategjik dhe miku më i madh i shqiptarëve. Por nuk duhet kishte nevojë me thënë kërkush përpara nesh. Pa një Kosovë brenda mini Schengen ose çdo organizatë tjetër rajonale, cila do qoftë ajo, ne kemi luftuar shumë Ministrinë e Punës Interne, unë kam punuar drejtorisë rajonale. Ne nuk uleshim në tavolinë me antarët e delegacioneve, sekretarët e delegacioneve të Ballkanit, sa kohë që nuk ishte edhe Kosova. Përfaqësuesi i Kosovës. Me tagrin e duhur të vendit të pavarur. A besoni se lindi nevoja që ta thoshte ambasadori amerikan ndërkohë që kryeministri i Shqipërisë e quante si një vetë përjashtim, u vetë përjashtua apo u përjashtua Kosova? Këto janë eufemizma, janë përdorim fjalësh të cilat në fakt nuk i takon një burr i shtetit i përmend, sepse nuk ka mundësi që Kosova ta vetë përjashtoj veten kur është fjala për të mirën e Shqipërisë dhe anasjelltas. Ata bëjnë gjithçka për ne. Më falni t'ju kujtoj vetëm dy momente shumë të rëndësishme. Në kohën e luftës në Kosovë, populli shqiptar tregoi një solidaritet të jashtëzakonshëm. Unë atko isha në Amerikë dhe unë i kam dëgjuar me veshët e mi kur politikanë të fuqishëm të Amerikës thanë, imagjinoni nëse popullsisë së Amerikës, i cila është gati 320 milion, do t'i shtohej numri i antarëve vetë ose njerëzve që futen aty me një 30%. Çfarë do bënim ne amerikanë? Si do t'i strehonim ne këta njerëz? Pra Amerika. Ndërkohë që shqiptarët e përballuan këtë, gati 1 milion njerëz kaluan kufirin, u strehuan këtu, u ushqyen, u veshën, u kthyen shoqëror. Po. Por ndodhi tjetra për t'i provuar se sa janë të gatshëm vëllezërit tonë në Kosovë për Shqipërinë. Tërmeti. Ishte natyra një sprov. Kush ishin të parët që erdhën këtu? Kush janë donatorët më të mëdhej? Kush janë njerëzit më të afërt për ne të cilët kërkojnë ta ndajnë me ne dhimbjen edhe humbjen që i psuam? Është Kosova. Pra, faleminderit nga Amerika që qëndron që Kosova të jetë pjesë e kësaj. Por nuk është mirë fare që qoftë një zë i vetëm, jo përfaqësues i shtetit, jo kryetari i qeverisë, por kushdo qoftë në Shqipëri, të mendoj se kjo mund të realizohet pa Kosovë. Dhe tashmë nuk është vetëm një zë. Megjithatë, ideatori i taksës 100%, ish kryeministri Ramush Haradinaj shkon edhe më tej, thotë se mini Schengeni u inicua vetëm e vetëm për të hequr taksën 100% për Serbinë. A mund të shndrojë ky argument? Unë besoj që zoti Haradinaj e di shumë mirë atë. Në fakt, vendosja e taksës për mua ka qenë një nga veprimet më pragmatike, më të zgjuara dhe njëkohësisht më me shumë efekt në marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë. Sepse ai taksë është vënë në kohën kur
gjithë diplomacia serbe është e angazhuar për pengimin e njohjeve të Kosovës. 24 orë 7 ditë javës luftohet kundër Kosovës. Dhe e vendosi gjeti, si më thënë, një deus ex machina, një lloj zgjidhje që duket pak si artificiale. Por çfarë bëri në fakt? Le t'i kthejmë pak në një rast shumë më të thjeshtë. Biznesi shqiptar gjet një bum në eksportet që çoi drejt Kosovës në një treg i cili ngeli bosh për shkak të importeve që u bllokuan nga Serbia. Kjo në fakt ishte në favor tonë dhe ne duhet ta dimë si një akt shumë pro-shqiptar. Dhe çfarë do të ndodhë nëse me mini Schengenin ballkanik, ashtu siç parashikohet në dokumenta, mallrat serbe, produktet nga ande do ta mësojnë tregun shqiptar të paktën. Kjo do të thotë se i zën vendin atyre që mund vinin dikur nga Kosova dhe ishin promovime të reja, edhe shtimi i numrit të shkëmbimeve. Unë kam prirën për të mos i besu këtyre gjanave, kam prirën për të besu që ne shqiptarët, sa do të nga herë të turbulluar që do ta gjejmë rrugën. Unë nuk besoj se mallra serbe do ta zëvendësojnë mallin e Kosovës. Nuk besoj që eksport-importi me Serbinë do ta afektojë deri në atë mas marrëdhëniet ekonomike midis Shqipërisë dhe Kosovës. Unë besoj që do vijë një moment kur shqiptarët do dinë të zgjedhin njeriu i cili zbaton marrëveshjet midis dy qeverive shqiptare, të cilat vetëm janë bërë për propagandë, PR dhe letër, sepse asnjë nuk zbatohet, dhe kur të mendoj që ajo që Ibrahim Rugova dikur thoshte që unë nuk jam maksimalist në kërkesën time për pavarësinë e Kosovës. Maksimalizmi i jon është bashkimi kombëtar, por ne po pajtohemi me një gjë që është shumë më minimaliste, dhe kjo është Republika e Pavarur e Kosovës. Por ne tash jemi dy shtete, janë dy realitete. Ja kemi bërë me bekimin e aleatit tonë strategjik, pa atë nuk do të ishte bërë as Kosova, dhe nuk do ishin demokratizuar ne deri në nivelin që kemi ardhur, pavarësisht se po bëjmë hapa mrapa në demokratizimin e këtyre. Pra, unë nuk besoj nuk besoj tek mini Schengeni. Është një fëmijë i lindur i vdekur, nuk ka shans. Ju nuk besoni dhe nuk doni ta mendoni. Megjithatë, rreziku potencial për të prekur ekonomitë të dyja vendeve është aty i fjetur. Unë varet shumë nga interpretimi. Kam edhe një lloj ndjesie tjetër që jo gjithmonë njerëzit mendojnë çfarë mendon qeveria. Njerëzit mendojnë atë çfarë është në interes të tyre. Për shembull, unë po të jem pronar i një shtëpie në Durrës ku vinë turistët, unë do preferoj kosovarin para serbit. Dhe nuk besoj se do të ketë vërtet një flow, një lloj rrjedhje kaq të madhe të biznesit të menjëhershëm të serbëve. Plus pastaj që këtu rol shumë të rëndësishëm luajnë edhe aleatët tanë. Serbia armatoset. Është gjëja më paradoksale që ndodh sot në Evropë, që një shtet në mes të Evropës, i cili ka kaluar shumë kapituj të integrimit në Bashkimin Evropian, vazhdon të blejë armatime ruse. Në një kohë kur ne flasim për paqe, ata armatosen. Dhe këto kush i furnizon edhe njëri nga njerëzit që është sot i damkosur si shkelës i demokracisë dhe një rrezik për paqen në Evropë, që është Putin dhe Rusia, po është ky lloj stabiliteti, garancie, sigurie për të deklaruar kaq hapur e zotit Vučić, madje edhe gjithë radikalëve të tjerë serb, kjo paterica ruse e cila qëndron gjithmonë aty si një rezervë? Unë mendoj se këtu, përveç kujdesit shumë të madh që bëjnë Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një humje vëmendje nga Bashkimi Evropian. I kam ndjekur me shumë kujdes takimet e Mogherinit me liderit Kosovës dhe të Serbisë. T'ju them të drejtën, transmetimi i vazhdueshëm që ju i bëni nëpër televizione, dhe që është detyra juaj ta bëni, i atij takimit ku i merr dy burra për dorë, Hashim Thaçin dhe Vučićin. E keni fjalën për Thaçin dhe Vučić. Një grua e cila nuk ka thënë asgjë në politikën e jashtme evropiane, përkundazi ka bërë hapa shumë mrapa. Nuk ka as i marrëveshje të nënshkruar gjatë mandatit të saj, ndërkohë që ekipi Kosovës në atë kohë me Edita Tahirin në krye dhe qeveria e Kosovës bashkë me të Serbisë në atë kohë nën baroneshën Ashton arritën të nënshkruajnë marrëveshjet. Pra, më vjen keq të them, ai lloj spoti që jepni ju nëpër televizion më duket si një karikaturë më shumë se sa një pamje që të ndajmë. Po thoni se nuk është promovimi i duhur. Absolutisht. Kreditet munguara për Mogherinit. Ajo është një fakt, nuk mohohet. Por unë kur e shoh, ulem para televizorit dhe shoh se si Mogherini, një diplomate pa një potencë, bile dhe pa ndonjë shtetje të madhe, sepse Italia nuk është një shtet aq i madh sa të imponohet në Bashkimin Evropian, sepse ka problemet e veta dhe
gjitha të gjërat e cilat nga i herë çojnë edhe tek një lloj pafuqie e përfaqësuesve së vet në Bashkimin Evropian për të bërë gjëra të mëdha siç bënte Lady Ashton. Por ky është fakti. Kreditet munguara për personalitetin, por njëkohësisht hapa mbrapa për Kosovën. Absolutisht po. Hapa mbrapa, por unë jam i sigurt që e para unë e kam përshëndet dhe e përshëndes me zemër mënyrën se si votuan vëllezërit tanë dhe motrën në Kosovë. Tregun që janë një popull që po piqen shumë mirë nga ana demokratike, bëjnë zgjedhje të lira, i bëjnë mirë, nuk i manipulojnë. Dhe e dyta pastaj ja ku rrodhen edhe institucionet. Së shpejti do kemi institucionet. Do besoj që ata do të shkojnë me një dosje të madhe përpara në cilën do t'i vendosin pikat mbi i. Jo thjesht bëj fotografi me Mogherinin dhe mos bëj asgjë tjetër. Do na duhet presim dhe pak orë për t'u njohur më mirë me klasën e re politike në Kosovë ndoshta. Zoti Berisha, dhe pak sekonda të fundit. Do të ndalojmë tek një partner sa strategjik aq edhe dinak. Turqia. Kemi një ekstradim të një mësuesi që hyn në klasën gyleniste. Kështu e cilësojnë ata. Megjithatë, Shqipëria u kritikua për këtë vendim, ndonse ka nënshkruar mbi disa rregulla dhe ligje të cilat të ndalojnë ekstradimet. Ju si e pat? Unë e shoh atë si e para gjithë respektin për aleatin ton historik, edhe për pushtuesin ton më historik. Prandaj quhet edhe dinak? Po. Ne na duhet vazhdimisht meqense kemi numër shumë të madh njerëz që kanë gjakun tonë në Turqi, jemi gjithmonë një aleat e tjerë dhe këto nuk kanë nevojë të përsëriten. Ajo çfarë unë shoh këtu është që një lloj jo vetëm në këtë fushë, ne nuk po ndjekim një politikë e cila është në shtratin tradicional të interesave tona kombëtare, më shumë se sa të lobeve ose të marrëdhënieve personale. Misia e një lideri me një lider tjetër ka rol të madh, por nuk mund të lëviz nga shtrati i marrëdhënieve historike dhe interesave strategjike të vendit. Ne kemi dëgjuar që i kemi aleat strategjik shumë vende që në fakt nuk i kemi. Janë shumë pak ata që janë strategjik. Në rastin konkret, ne jemi nënshkrues të konventeve ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, të gjithave, që nga antarësimi në Këshillin e Evropës dhe po futën Këshillin e Evropës, e para është nuk do të aplikosh dënimin me vdekje. Atëherë pse kemi kurajon të dalim kundër? Kemi kurajon të dalim kundër sepse kemi 6 vjet që dëgjojmë një retorik që bota na don, ata do na fusin Bashkimin Evropian, ata do na japin në kartën e bardhë, ata do na investojnë këtu dhe asnjë prej këtyre nuk ka ndodhur. Dhe në fakt, për mendimin tim ka një lloj kështu kontradikte midis çfarë deklarojnë misionerët e Bashkimit Evropian këtu dhe çfarë vendosin liderit e vendeve anëtarë të Bashkimit Evropian. Që kemi parë kryesisht në kohën e mosmarrjes së negociatave. Pikërisht. Tu vinë njerëz të cilët e shohin Tiranën nga Rinasi deri në Rogën ose në Hotel Plaza. Këtu vinë njerëz të cilët e shohin Shqipërinë si një Eldorado, një vend mrekullueshëm, ku rrugët janë të lyra, janë të mbushura me flamuj dhe me pankarta, ku hotelet janë të ngrohta dhe kanë gjithçka të mirë që mund të konsumohet në çdo vend të botës. Por po ta kalosh Hotel Plazën e të futesh mas ushtarit pa njoftën, do shohësh një mizerabilitet. Do shohësh një varfëri ekstreme. Do shohësh lagje të cilat nuk i takojnë të jenë në një qytet siç është Tirana. Tani çfarë ndodh? Ata raportojnë atje sepse kontaktojnë dëgjojnë vetëm një zë, vetëm një palë. Por liderit e shteteve që marrin vendimet kanë misionerë të tjerë të tyre këtu, kanë shërbimet e tyre, kanë ambasadat. Pra jo vetëm përfaqësuesi diplomatik. Dhe ata kanë raporte të tjera. Dhe vjen puna që ne pastaj japim, i është dhënë dekorat Donald Tuskut. I është dhënë një dekorat. I është dhënë dekorat ambasadorëve tanë për punën e mirë që kanë bërë për bashkimin, për futjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, në hapjen e rradhës që ishte. Në fakt pse i morën ata? Unë nuk e di se si mund të ndihet ai njeri që merr një dekorat për një punë të pakryme. Për një punë për cilën s'ka asnjë lloj kontributi. Kur qytetarët cilëve kanë shërbyer s'kanë prekur rezultate. Absolutisht, po. Tani në rastin konkret, me që i kthehemi pyetjes tek problemi turk. Ekstradimi i një personi në një vend tjetër bëhet në bazë të rregulla strikte, të cilat janë të shkruara edhe në kodet penale, edhe në kodet juridike, sa vendase, aq edhe ndërkombëtare. Në këtë rast, ai qytetar është përzënë pa kryer procedurat e brendshme. Pra nuk është dhënë mundësia e mbrojtjes, nuk është dhënë mundësia e mbrojtjes e para. Në çdo vend të botës, sidomos në vend demokratike, nëse një qytetar arrestohet, gjëja e parë që ai kërkon konsullin e vendit vet.
dhe konsuli i vendit vet ka për detyrë të shkojë, të shohë nëse trajtohet mirë apo jo. I është siguruar mbrojtja ligjore apo nuk është siguruar, i është siguruar e drejta për të ankuar dhe për të raportuar dhe për të dhënë dëshminë si duhet. Dhe vetëm atëherë, kur gjykata merr vendimin, ai mund të ekstradohet. Qoftë gylenist apo jo, a mund themi se të drejtat e njeriut janë shkelur këtij individi? Po me siguri që mund të themi sepse janë shkelur vërtet, janë shkelur edhe në planin në rrafshin më të thjeshtë juridik, lere pasaj ndërkombëtar. Dhe nëse kemi edhe 1 minutë, ne nuk mund të ekstradojmë asnjë qytetar, qoftë tonin, qoftë huaj, në një vend ku aplikohet dënimi me vdekje. Kjo është taksative, nuk mund të bëhet kjo. Që vlen për rastin e Turqisë? Nuk e di nëse ky individ i rrezikohet jeta, por në qoftë se ai pëson një dënim me vdekje atje, ai është njëlla më zezë e marrëdhënieve tona jo me Turqinë, po me institucionet demokratike evropiane, të cilat na kanë pranuar dhe na kanë në antarësinë e vet. Nëse ky qytetar do të pësoj vdekjen e ekzekutimin në Turqi, kjo është njëlla më zezë që ne kemi bërë ndonjëherë. Zoti Berisha, unë ju falenderoj për optikën e pasur që ndahet sot me ne. Shumë faleminderit për ftesën dhe ju uroj gjithë mirat. Të nderuar shikues, me informacione të tjera sërish në rajon do të mbetemi. Kroacia ka një president të ri. Kandidati i partisë kryesore opozitare, ish kryeministri Zoran Milanović, fitoi zgjedhjet presidenciale. Ai mundi presidenten në detyrë Kolinda Grabar-Kitarović pas një fushate të përqendruar tek lufta kundër korrupsionit në Kroaci. Ish kryeministri Zoran Milanović, kandidati i partisë opozitare social-demokrate, do të jetë presidenti i ri i Kroacisë. Në raundin e dytë dhe të fundit të zgjedhjeve, Milanović siguroi 52.7% të votave, kundrejt 47.3% të presidentes në detyrë, Kolinda Grabar-Kitarović, nga partia në pushtet Unioni Demokratik Kroat. Posti i presidentit është kryesisht ceremonial në Kroaci, megjithatë ai ka rol në politikën e jashtme, çështjet e mbrojtjes dhe sigurisë. I falenderoj të gjithë, ata që më votuan dhe ata që mbështetën rivalen time Kolinda Grabar-Kitarović. Unë nuk do të bëj ndarje mes qytetarëve kroat, veçanërisht sa i përket çështjeve sensitive. Milanović, i cili ka qenë kryeministër nga viti 2011 deri në 2015, e përqendroi fushatën e tij tek premtimi për të luftuar korrupsionin, që sipas tij është rritur që kur humbi pushtetin ndaj konservatorëve. Në raundin e parë të zgjedhjeve 2 javë më herët, Milanović mundi 11 kandidatë të tjerë duke u pozicionuar i pari, ndërsa presidentja në detyrë Grabar-Kitarović u rendit e dyta. I uroj çdo sukses të mundshëm Zoran Milanović, pasi kjo është në interesin ton, të fëmijëve të këtij vendi dhe Republikës së Kroacisë. Ndërsa disa analistë thonë se fitoria e Milanović mund të dëmtojë pozitat e kryeministrit Andrej Plenković para zgjedhjeve për lidershipin e partisë në pushtet. Të tjerë mendojnë se ai do të jetë në gjendje të menaxhojë sfidën. Kroacia mori presidencën e radhës së Bashkimit Evropian në 1 janar. Vetëm pas pak në ekranin ton do të ndiqni miliona iranian po i bëjnë homazhe liderit të vrarë ushtarak Qasem Suleimani mes lodhëve dhe thirrjeve vdekje Amerikës. Vajza e generalit paralajmëroi Amerikën për ditë të zeza, ndërsa Trump kërcënoi me sulme të ashpra. Nga ana tjetër, Kongresi Amerikan do të votojë një rezolut për të penguar një luftë të mundshme me Iranin. Liverpool shkëlqen edhe në FA Cup, ndërsa mundi të eliminojë Everton pas britur në fushë. Goli i 18 vjeçarit Curtis Jones i dha mundësi skuadrës së Klopp për të vijue në fazën e ardhshme. Rikthehemi informacioneve të reja dhe mbetemi tek zhvillimet nga politika në vend. Partia Demokratike ka denoncuar sërish kontakte koncesionare të sterilizimit që sipas ish deputetes Oriola Pampuri është një vjedhje e hapur. Sipas saj, edhe urdhri për të bërë më pak operacione është rast abuziv për shpërdorimin e fondeve të shëndetësisë. Pampuri tha sot se shqiptarët paguajnë 80 herë më shumë se më parë për një sterilizim të një seti kirurgjikal. Koncensioni i sterilizimit është vjedhje e hapur e një shërbimi që shteti mund ta kryente vetë me shumë më shumë pak para. Që kur nisi nga funksionimi, ky koncesion 10 vjeçar i ka marrë buxhetit rreth 5 milion euro më shumë, duke u bazuar në kontratën korruptive të firmosur nga qeveria e Edi Ramës. Edhe urdhri për të kryer më pak operacione nga Ministria e Shëndetësisë
me justifikimin banal dhe abuziv se janë shtëruar fondet, është një tjetër rast i hapur abuziv për shpërdorimin e fondeve të shëndetësisë, duke u avënë ato në shërbim të PPP-ve dhe koncesioneve për të favorizuar hapur oligarkët në kurriz të shëndetit të qytetarëve. Mjekët vetë kanë denoncuar se kur shteti e bënte vetë sterilizimin, kosto shkonte 2,4 euro për një set kirurgjikal. Sot, për një set kirurgjikal, me anë të cilit ky shërbim është dhënë me koncesion, kushton 190 euro, pra 80 herë më shumë se më parë. Nëse shteti do të vjonte ta kryente këtë shërbim vetëm për vitin e kaluar, rreth 90.000 operacione, kosto do të ishte 215.000 euro, ndërsa sot, për të njëjtën numër operacionesh, duhet të paguajmë 17 milion euro fal qokave që Edi Rama duhet të bëj oligarkëve. Kthejmë vështrimin edhe te politika ndërkombëtare, janë miliona iranianë të cilët po i bëjnë homazhe liderit të vrarë ushtarak Qasem Sulejmani, mes lodhve dhe thirrjeve vdekje Amerikës. Vajza e generalit paralajmëroi Amerikën për ditë të zeza, ndërsa Trump kërcënoi me sulme të ashpra. Turma të mëdha njerëzish me miliona sipas televizionit shtetëror iranian mbushën rrugët e kryeqytetit Teheran për funeralin e liderit ushtarak Qasem Sulejmani, 62 vjeçar i cili drejtonte forcat elit Quds, u vra në një sulm ajror amerikan ditën e njëjtë me urdhër të presidentit Donald Trump. Njerëzit u pan duke qarë, ashtu si edhe lideri suprem i Iranit Ayatollahu Ali Khamenei, që drejtoi lutjet. Të tjerë mbanin në duar foto të komandantit të vrarë dhe thërrisnin vdekja e Amerikës. Irani është zotuar për hakmarrje të ashpër ndaj Shteteve të Bashkuara dhe të dielën njoftoi se nuk do t'i përmbahej më kufizimeve të programit bërthamor, sipas marrëveshjes së vitit 2015 me fuqitë e huaja. Vajza e Sulejmanit, Zainab, paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara i presin ditë të zeza. Hej, i çmenduri Trump, ti je simboli budallallëkut dhe një lodër në duart e sionistëve. Mos mendo se me vrasjen e babait tim mori fund gjithçka. Kërcënimeve të Iranit, presidenti amerikan u përgjigj me një postim në Twitter. Shtetet e Bashkuara do të kundërpërgjigjen shumë shpejt dhe ashpër në mënyrë disproporcionale. Sulejmani ishte përgjegjës për mbrojtjen dhe forcimin e ndikimit të Iranit në rajon dhe gjatë karrierës së tij ka mbështetur presidentin sirian Bashar al-Assad, milicit shiite të Hezbollahut në Liban, dhe ka udhëhequr grupet militante irakiane kundër Shtetit Islamik. Shtetet e Bashkuara e konsideronin një terrorist dhe justifikuan vrasjen me pretendimin se Sulejmani po planifikonte sulme ndaj diplomatëve dhe personelit amerikan. Generali do të varroset në vendlinjen e tij Kerman ditën e martë. Presidenti amerikan Donald Trump kërcënoi Irakun me sanksione të rënda nëse largon ushtrinë e SHBA-s nga vendi. Ndërkohë Kongresi është vënë në lëvizje për të shmangur ndonjë përplasje të mundshme me Iranin, duke prezantuar një rezolut për kufizimin e aksioneve ushtarake. Tensionet me Iranin po lëkundin dhe marrëdhëniet me Irakun. Presidenti amerikan Donald Trump kërcënoi qeverinë e Bagdadit me sanksione të ashpra në kundërpërgjigje të rezolutës së miratuar nga parlamenti, që kërkon largimin e trupave të Shteteve të Bashkuara nga vendi. Krisja mes Bagdadit dhe Washingtonit erdhi pas vrasjes së generalit iranian Qasem Sulejmani në territorin e Irakut. Kemi një bazë ajrore jashtëzakonisht të shtrenjtë atje. Ka kushtuar miliarde dollar për ta ndërtuar. Nuk do të largohemi derisa ata të na paguajnë për të. Iraku miratoi rezolutën jo detyruese për largimin e të gjitha forcave ushtarake nga territori i saj, si mas mbrojtëse për të shmangur ndonjë përplasje të mundshme ushtarake mes trupave amerikane me ato iraniane. Pikërisht për të evituar një luftë të mundshme, është vënë në lëvizje dhe Kongresi i Shteteve të Bashkuara. Kryetarja e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi i dërgoi një letër ligjvënësve amerikan, duke i prezantuar me një rezolutë që limiton fuqinë dhe veprimet ushtarake të presidentit Trump kundër Iranit. Dokumenti i demokratëve do të votohet këtë javë. Rezoluta siguron përgjegjësitë e mbikëqyrjes të Kongresit të vendosura prej shumë kohëve, duke mandatuar që asnjë veprim ushtarak armiqësor nuk do të ndërmerret ndaj Iranit brenda 30 ditëve.
E njëjta rezolut do të votohet edhe në Senat, ku pritet të bllokohet dhe rrëzohet pasi republikanët e Trump përbëjnë shumicën. Lidhur me propozimin e demokratëve, reagoi dhe vetë presidenti amerikan, duke kërkuar që të mos limitohen aftësitë ushtarake në kundërpërgjigje të ndonjë sulmi të mundshëm nga Irani. Por Amerikanët nuk duan luftë me Iranin. Për të treguar një gjë të tillë, mijëra qytetarë dolën në rrugët e qyteteve të ndryshme të Shteteve të Bashkuara për të manifestuar pro paqes dhe zgjidhjes së konfliktit me diplomaci. Ata dënuan sulmin aeror amerikan që vrau komandantin ushtarak iranian Qasem Soleimani, gjithashtu kundërshtuan planin e Washingtonit për të dërguar trupa shtesë në lindjen e mesme. Manifestime kundër luftës dhe pro paqes u mbajtën në Chicago, Denver, Atlanta dhe New York. Sipas autoriteteve, pjesëmarrës ishin 10 mijëra qytetarë amerikanë. Organizata terroriste Al-Shabaab sulmoi një bazë ushtarake të Shteteve të Bashkuara në Kenja. Nga kjo ngjarje humbën jetën 3 shtetas amerikan, pjesëtar të stafit, ndërsa 2 të tjerë mbetën të plagosur. Sipas raportimeve, një komando me 8 terroristë tentoi të hynte në bazën amerikane në veri të Kenjës, por sulmi i tyre dështoi. Megjithatë, ata arritën të digjnin një avion të vogël, një automjet dhe 2 helikopterë të tjerë. Forcat ushtarake të Kenjas njoftuan se nga përplasja me armë u vran 5 terroristë Al-Shabaab. Fati i 3 terroristëve të tjerë ende nuk dihet. Minutat për të rejat nga sporti. Eros Grezda i ka dhënë fund aventurës së pafat në kampionatin skoces me klubin e Rangers. Pas një viti e gjysmë, ku mesfushori Kuqezi nuk arriti të shfaq vlerat e tij më të mira, Grezda do të rikthehet te klubi kroat i Osijekut. 24 vjeçari shqiptar u transferua në Glasgow për shumën e 2 milion eurove, por gjatë sezonit të tij të parë hasi vështirësi për të zënë një vend në formacionin titullar të skocezëve. Performancat jo në nivelin që pritej bën që Grezda të mbetej jashtë planeve të trajnerit Steven Gerrard, kur kanë mbetur edhe 2 vite e gjysmë nga kontrata me Rangers. Grezda është detyruar të ndërpres bashkëpunimin për të shpresuar tek ringritja edhe një herë nëpërmjet kampionatit kroat. Ndërsa Curtis Jones, vetëm 18 vjeç, ishte autori i një goli spektakolar në fitoren e Liverpool 1-0 ndaj Evertonit Ancelotit në ndeshjen e vlefshme për FA Cup. Edhe pse Jurgen Klopp vendosi të lërë pushim thuajse të gjithë titullarët e skuadrës, duke zbritur në fushën me futbollistë të rinj, sërish në fund triumfuan të kusht, duke kaluar në fazën e ardhshme të kufës. Pjesa e parë e ndeshjes u mbyll me rrjeta të paprekura dhe loja ishte thuajse e barabartë, ndërsa vjojë e njëjtë edhe në pjesën e dytë, ku rezultati u volos nga goli fantastik i Jones. Më herët Chelsea kaloi lehtësisht në turin tjetër pasi mundi 2-0 klubin historik të Nottingham Forest. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndahemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.